Kemi një prurje të re Arbër Hoxhën, rikthehet edhe marashkumbulla pjesë e kombëtarës, edhe pse ende nuk e dim se si është forma e tij dhe sa i gatshëm është ai për t'u aktivizuar që nga fillimi apo me kohë të plot, duke qenë se ka pasur edhe ai një dëmtim, vjen nga një dëmtim. Dhe duket se ndryshe nga çpritej, ndoshta fati keq i Berishës, por ishte fati i mirë i një trajneri, i një portieri nga kampionati shqiptar të bashkohet kombëtarës, ndryshe nga kombëtarja e Kosovës, Shqipëria s'kishte thuajse askënd. Askënd. E vërtet, do të thonë, Alen Sheri është flamuri vetëm nga kampionati jonë, ndryshe nga vitet e më pashme, kemi pasur shumë lekat që janë i kuadruar, sot edhe me Silvinjos, gjithsesi shpresojmë që të mos jetë i vetëm në të ardhmen, sepse nuk do ishte edhe një reklamë mirë për themi, por kjo e bën edhe për shkak, sepse niveli lojtarëve të cilët vinë, bëhet fjalë për nga 5 ligat kryesore të Europës, kështu që janë zgjedhje deri diku edhe të justifikuar, por gjithsesi është edhe një motivim për lojtarët e kampionatit tan, ndërsa sa i përket Arbër Hoxhës, do të them diçka për atë lojtar, sepse e kam njohur në Kosovë, kur ka qenë tek skuadra e Ballkanit, se vinte nga një dëmtim atë periudhë. Ishte një etapë mjaft cilësor, mund të them që ka gjetur një zgjidhje kok në kok me mujën dhe në këtë rëndoj që forma e mirë që i ka pasur edhe në kupat e Europës, ku se fundi shënoi edhe gol, pra golin e vetëm që skuadra e Dinamos Zagrebi zhvilloi, e shënoi dhe mund të them që ka ndjekur të njëjtën rrugë si Rahmani, fillimisht tek Lokomotiva e Zagrebit dhe më pas tek Dinamo Zagrebi, pra është një etapë cilësor mjaft i mirë i cili është shumë triplues. Ndoshta kjo ka qenë arsye që Silvinja e ka mbasur dhe pasur mbasur edhe cilësitë e lojtarëve të tjerë. Ndoshta nuk është aq i fortë sa Seferi dhe Asani në aspektin defensiv, por në fazën 1-1 në momentet e veçanta është mjaft triumfues dhe edhe 2-3 lojtarë nuk e ndalin dot. E kuptoj. Do të bëhet një pyetje të fundit të Genti para se të lë të largohesh sepse ke edhe ti angazhime. Kili dhe Suedia, sa do të ndimojnë trajnerin Silvinjo për të kuptuar kush janë futbolistët që ati do t'i duhen në përbaljet që ka në Europian, duke pasur për esysh se do t'luaj me Italin, do t'luaj me Kroacin, do t'luaj edhe me Spanjën? Është vërtet, ashtu si kur se Kili përshtatet mjaft më së miri mentalitetit e skuadrës italiane, për sa i përket agresivitetit që kanë në fushë të lojës. Janë një skuadër shumë e fortë fizikisht, pallë disa herë dhe fituese të Kupës Amerikës Latine. Dhe për kjo dhe një arsye mjaft e fortë që të japi shumë informacion pra një Silvinjo për ndeshjen me Italinë. Ndërkohë, kundërshtar si Spanja, fatkeqësisht nuk kemi te këto dy skuadra që do kemi përballë, sepse as Suedia as Kili nuk e kanë qëllimin e tove të skuadrës spanjolle. Ndoshta në momentet e fundit, ato ato miqësorët e fundit që do ketë skuadra jonë, duhet të gjejë një kundërshtar të përshtatshëm, ose tek e fundit edhe siç e ndodhet dhe ndonjë, do të thonë bëna analiza nëpërmjet videove dhe ndoshta kundërshtari direkt nuk do ketë mundësi që do ketë një ballë. E kuptoj. Mirë, të falenderoj Genti. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi gjithmonë.